Përshëndetje miq të dashur. A mani men Allahile kur theke Smakiqi i PDK-s. Kurën e kurës. Krrr, krrr, kurën e kurës e ke s'ka me bo qeveria Kurti 3. Nuk e di a mani men a s'e mani men miq, po qetash tu kqyr në arkive poshtë jam dek tu kesh. Po shkojmë të ngojmë videon e të diskutojmë së bashku, ju lutem. Bëhet qeveria Kurti 3. Kurrë, never. Sepse populli i Kosovës Nuk po di, a po i thot pula, knojse, apo qura. Grrrr. Unë e di që veç qura i thojnë qëto grrrr, se dhe pula i thojnë tuk rrëk, tuk rrëk, tuk rrëk, qashtu më doke që s'e di, po, amo sikur ky që imiton aq mirë, që, për qurana, bravo i koft. Shkojna miq. Shumë i mençur mi dallu një rrenc. Si e the edhe një herë? Populli i Kosovës është shumë i Si e the atë parën, atë parën? Edhe anglisht më thotë, shumë smart, shumë i mençur, është i vjetër, më i vjetër para më ka. kësaj fjale, po E thotë. dallon një rrenc. Kur Të cilin e kanë kur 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 Kurti 3, po s'është Kurti 3, Kurti 1 1 40 ditë. Okej. Okej, s'ma keq. Tash, a ki me na dhonë një farë përgjegje, të lutem, masi e bu Kurti 3? Hm? A jemi ata hala grrr, grrr, grrr? Apo tash ku, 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 ku? Me cënje? Pse gulfojshe, po, jo, kur, jo, rranc, rranc, një kryeministrit mi thonë rranc. Qa të ka rrajt, o burrë? Po mirë, mirë, se blerime, blerime e palon në fund. Po shkojna miq, ju lutem. Kuptova. Demaçaj, ti mendon që nuk do të bëhet më kryeministër? Jo, mendoj që nëse ky e ka pas këtë mundësi tash. Ngoni tash ju lutem Demhasin, hala ma të keq se këta. Nuk nalet pej mllefi që ka pas për Albin Kurtin. Pej mllefi që ka pas për Albin Kurtin, nuk nalet rafal. Ta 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 ta. Shkojna miq. Ka marrë 48 deputet. E ka Mas një qeverisje 4 vjeçore komplet të dështume, të dështume në shëndetësi, të dështume në arsim, të dështume në marrëdhënie ndërkombëtare, të dështume në investime kapitale dhe infrastrukturë. Pra ky që për 4 vjet rrugën autostradën e Gjilanit s'ka mujtë e përfundu, ky që rrugën për Podujevë s'ka mujtë e përfundu, ky që rrugën për Pejë s'ka mujtë e përfundu, ky që rrugën për Mitrovicë s'ka mujtë e përfundu, ky që s'ka mujtë stadiumin e Gjilanit që ju ka premtu njerëzve që bëhet për 2 vjet s'ja u ka bo, domethënë komplet qeveri e dështume i ka marrë 42%. Ky mo nuk ka shansa me bo qeveri, sepse e mori edhe një përqindje, i pat 48 deputet, boni hajgare me këtë vend, boni hajgare me këtë popull, nuk ka me pas shanse ky njeri mo me bo qeveri. E tash Demhasaj, çka bu? Çka ki me thonë tash? Nuk pas ka shansë. Masi se pas ka bo këta, se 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 ka bo këta. Qysh ka mundësi more burrë me marrë 57 deputet? 51%? Jo, 50.11? A pra shpjegon Allah ile qëta? Tash, apo dini jo ata rranca që po i thonë, që po i thoni popullit, ama populli. A populli jo, populli a ka dhonë 50.11%. Populli ka sytë me pa. Unë në nuk shumë mirë se me syza. Po një mirë. E që s'kam nevojë me pa. E jo po keni sy, e s'po sheni. Po keni vesh, e s'po nini. Apo është e drejta? Interesi. Apo? Interesi, babo, është turp, more. Do të më ardhë turp. Unë jam për me kundërshtu Albin Kurtin. Ama jo këtë mënyrë. S'ka po kurrë, s'ka po kurrë. Opozita gjithmonë është e mirë. Kundërshtimi gjithmonë është i mirë. Por, kundërshtim i shnosh. Jo i smut, jo i kalbt. Hm? Do me konë kundërshtim i sakt që dhe populli me pa që është ashtu. Qysh e bllokoj Albin Kurti një vjetë? Pse pe lëni fajin tina, për çfarë arsye? Ku po merrni këtë guxim me thonë që ky e bllokoi qeverinë? A bllokoi ky? A opozita? Me gjithë ju e bashkë, që s'keni lonë zezë pa thonë. Krejt qëto sene, ju kam pru, tash ku jeni qaty rrini. Palone, edhe veç ngoni. Se dezinformata nuk shitet. Dezinformata nuk shitet kërkun. Jo të në Kosovë, po kërkun hiq. Sidomos në Kosovë hiq se mo populli çu prej gjumi. O zgju prej gjumi, s'ka mo. Populli s'po flen mo. E ja di shumë por faleminderit. Shkojna miq? Nuk ka shansa. Zeqiri? A do të ketë Kurti 3? Qërë kë nëse mbahen zgjedhjet prap do të del partia e parë. Mendoj ka dal s'paket se tash na nuk mundem ja bo qefin vetit, po nashta edhe del. A bravo. Mirë po. Na nuk mundem ja bo veti qefin. Shumë me vend po fol Zeqiri. Bravo të koftë. Tjetër sen është që na kem qef. Tjetër sen është që votohet. E çka bëhet. Shkojna miq. Qa do të bën që... Do ta kem unë pasaj një pyetje për Smakiqin, po. Nuk dëgjova? Do ta kem unë pasaj një pyetje për Smakiqin, po të më jepe po argumentin. Po përzihet mu, kështu që po ma... Kërkoj folje. Unë mendoj që prap do të del partia e parë, po me që ka fillu me një rame pe 9 deputetëve pe vitit 2021, atëherë do të bjen prap 9 deputet, kështu që mundet me ra të 39, 40. Po qështu shkon kjo, çdo 4 vjet ka non, këtu tash e ka veç 8 muaj pa bo qeveri. Hajde, ba, blok, hajde, valla analizë e fortë, a? Të shohim varet kur mbahen zgjedhjet. Faturat janë shumë shtrenjta që të mujtë dje. Të rrymës e di, e di se më ka ardhur dhe mua. Po, thua, thua që veç, veç ty të ka ardhur faktura rrymës. Neve në Evropë, jo. As në Evropë s'ka ka rrit. Duhet me ardhë turp, për besë duhet me ardhë turp. Në Kosovë e kem rrymën ma s'lirti në këtë botën. Në botë, më falni, s'po thom por në Evropë. Pse botë s'e di, po për në Evropë e kem rrymën ma s'lirti. Pse po kapni aty ku po s'muni? Edhe kush e ka rënë keq? Kush e ka mjel? Ju e drejton ato. Aty në kapin që i kanë shit për 26 milion. Nuk mundi me agju patatet Albin Kurti, jo. Shkojna miq. Rryma shtrejt. Plus rryma për tash vjen termokosi, kështu që katastrofë. Mm. Do të ketë qeveri Kurti 3? Natyrisht që do të ah, mendoj që po. Jo, për këtë unë gjykoj, unë gjykoj që tu e pa trendin edhe sentimentin që është ndërtu, edhe puna që është bo. Cila bre, cila punë vetë abiliston pa. Është bo punë. Cila punë politike more. Je tu fol me Si popull. merr vesh këto sene. O be popull je tu fol, mos rrej. Cila punë u kry? A kena njohje? Ku fal gjuhë ka ky çorani, çore. Brr. Ti po rren, ti. Unë po thom ty, ti po rren. Jo Blerimi. Ti po rren, po shpif. Jo Blerimi. Nuk po ta me thonë, po masi po thu kaq ashiqare, s'po të vjen turp, edhe mu s'po vjen turp hiq. Ti je ai që po rren. O quran. O po rojtari qurov. Gërr, gërr, gërr. Ti je ai që po rren. A jo, Blerim Gashi. Shkojna miq? Ai ka hjek sanksione. Nivel shumë i ulët. Ai ka jo jo. Absolut. Gjë shumë i ulët. Po të lam, të lam me Jo, shkruaj mendim. jo, s'pi la, se do t'i kallzoj cilat punë janë kryer se edhe pi tham. Blerimi s'po thot, po thom unë vem Blerimi. Po rren. Se Blerimi është i kulturueshëm. Nuk po thot, po unë po thom po rren. Edhe një herë. Bravo. Edhe do të bëhet jo qeveria tre. Po nuk është këtu për të shpjeguar ty. Jo, jo, veç mos parimisht. mos Po, tha vazhdo punë që janë Gashi. kryer. Unë refuzoj Se s'u kry asnjë këtë nivel. punë. Bravo. Edhe Njeri refuzoj shkollun. të bisedoj kështu, nuk e kam njet mu çupi kësaj tavoline vetëm Jo për valla respektin. çu, po, Për të respektin çu e lirisht. personit. Çu lirisht. Smakiqi ka Cila punë u kry? Çu lirisht. Po Smakiqi, Mos rrej. o Smakiqi. Ah, po. Smakiqi. Po thotë janë kry punë. Po ka një moment kur duhet ta dëgjojmë tjetër, o Asgjë Smakiqi. personale s'ka. Është, Kur gjë Ndaleni personale? mikrofonin. Jo, kjo Smakiqi, pikë vazhdo, personale. Gashi. Kjo është pikë personale. Kur ti thush dikuj po rren, kjo është pikë personale. Unë mendoj kështu. Sepse mi thonë dikuj po rren pa fakte, është shumë e e ulët, shumë e Qeveria dëshme. Kurti 3. Ë, Po që ka pas probleme, qysh është Qeveria evidente këto Kurti 3. 6 muaj në fakt, se Po nuk është. janë 8 muaj, ë, në procesin e ndërtimit shumicës së vet. Në zgjedhjet e ardhshme. Bëhet qeveria Kurti 3. Kurr, never. Për fund, krrr, never. Never say never. Kurr, mos thuj kurr. O, s'ma keq. Tash, veç fort kisha pas e vedi, me thonë çka ki me thonë tash. Miq, ju dua shumë, kjo është video për sonte, Zoti ju rujt, mirupafshim vitin e radhës, opozitë, like share, like share, s'ma keq, grrr, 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 pse me fol pak, se nuk bon me këtë kulturë që e ki ti, ane, se të shef këtë bota. Zoti ju rujt gjithve.